do jem shumë i sinqert me ty. Pa. Se si do jetë skenari i protestës, si mos bindje civile në parlament, është nga atë detaje që ndiqe. Unë them që do padyshim do vazhdoj protesta, do vazhdoj mos bindje civile në parlamentin shqiptar, bile duke kërkuar të dalë jashtë sallës parlamentit si po del, por derisa majoranca nuk ka asnjë reflektim në ndryshimin e pozicionit të saj në shkelje të vlerave demokracisë dhe parlamentarizmit. Kjo është. Unë këtu të desha them, një gjë tjetër. Sot në parlament do të përshëndesi edhe presidenti i Republikës. Sot në parlament do të betohet edhe deputeti i ri i Kuvendit të Shqipërisë, Plarin Dreca, i cili merr mandatin e Arben Ahmetajt që ndodhet në Arati. Sot miratohet kalendari i punimeve të shqyrtuara më herët në konferencën e kryetarëve, po ashtu edhe dekretet e presidentit të Republikës për ndryshimet në qeveri. Të gjitha këto nuk do të lejohen nga ju sot? Kjo është pyetja ime. Si pasoj protestës tuaj e kanë fjalën? Deputeti mund të betohet, absolutisht, është nuk... Ta kanë kaluar ligje edhe pa opozitën fare, shumë të rëndësishme. Në mënyrë krejt duke mos respektuar as rregulloren në parlamentin shqiptar për miratimin e ligjeve, ke parë që ka ndodhur kote fundit para vitit të ri. Pra, këta janë mësuar të thellojnë në shkelin e rregulloris demokracisë në mënyrë progresive. Sepse realisht duke nuk mund të miratojnë atë mënyrë ligjet, por përkundër, në çdo parlament, çdo forcë politike apo majorancë të përgjegjshme do kërkosh një kompromis me opozitën, për të zgjidhur ato probleme dhe pasaj për të kaluar në një farë normaliteti formal, do të jam shumë. Kurse këtë kjo gjë nuk ndodh. Pra, kjo gjë nuk ndodh dhe s'ka ndodhur. Kështu që siç duket ata vendosën të vazhdojnë rrugën e tyre të anormalitetit, të thellimit të anormalitetit në parlamentin shqiptar. Kjo është. E kuptoj. Pra, okay, kuptova, nuk doni të tregoni diçka më shumë rreth asaj gjëje të ndodhur. Jo, tregoj çfarë të duash. Sot në kuvendin e Shqipërisë. Për presidentin e Republikës, unë nuk kam ndjenjë nitën të drejtën. Në qoftë se presidenti i Republikës do të vinte në parlament, deputetët duheshin njoftuar përpara, duheshin njoftuar rendit ditës, s'ka asgjë të tillë s'ka ardhur tek neve, tek mua, kështu që kjo është situata, kjo është gjendja, nuk ka asnjë njoftim zyrtar nga parlamenti shqiptar për diçka të tillë, do të thënë. Është kjo tregon, nëse kjo është e vërtetë, atë kjo tregon një mosrespekt të madh të atyre që drejtojnë parlamentin dhe ndaj vetë presidentit të Republikës. Kemi rarisht. Edhe ndaj Republikës, të rekojnë nësë respekt. Me kuptoj. Sa i përket Komisionit të Reformës Zgjedhore, zoti Sheu, një tjetër kërkesë e juaja që e keni artikuluar gjithmonë, bashkë edhe me ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare dhe në mungesë të një përgjigje nga majoranca, ju thoni se keni ndërmarr këtë aksion që me sa duket do ta vazhdoni. Ligji është i qartë, deklaroi zonja Felaj dhe madje e tregoi edhe në studio se ky komision drejtohet nga dy bashkëkryetar, pra i PD-s dhe i PS-s. Kërkesa që ju bëni, thot ajo, për ndryshimin e bashkëkryetarit e rrëzon... Ai bashkëkryetari i cili përket vërtet PD-s, i përket dy shumicës dërmuese të deputetëve të PD-s, që nuk kanë siglën dhe vulën. Të cilët kanë një, do vazhdoj, të cilët kanë firmosur për kërkesën se kush do të jetë bashkëkryetar, dhe është fjala është fjala për zotin Oert, Bylit Bashi, që është kërkuar zyrtarisht për të qenë ai bashkëkryetar. Pra ky është vullneti i opozitës. Nëse ai do përfaqësoj opozitën, nëse ai është thjesht duan të vendosë një paterist të Ramës, një njerëz telekomanduar të Ramës, një opozitë të përcaktuar nga Rama, pasaj është tjetër gjë, kjo është një thellim i arbitraritetit dhe autokracisë në Shqipëri. Kjo është. Por deputetët e PD-s e kanë firmosur, e kishën me shkrim, janë 43, mos gabojmë, deputetë që kanë firmosur, 100 delegojnë ata për të qenë bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore. Dhe nuk mund të caktoj të as Rama, as zonja Nikola, dhe as dikush tjetër. As kush mund të përcaktoj këtë gjë. Ajo është një çështje pasaj që duhet të caktuar, duhet të është caktuar nga deputetët e opozitës, se kush duhet të jetë pajisuesi i tyre. S'mund të caktoj majoranca për pajisuesin e opozitës. Ndodh kjo punë. Në asnjë vend botës kjo gjë. Rama deklaroi se nëse nuk arrihet konsensusi, reforma Komisioni Reformës Zgjedhore do të ecë përpara, pra majoranca do. Ky është arbitrariteti, ky është regjimi i popullit Shqipëri, që nuk respekton opozitën, shkel demokracinë, dhe prandaj ky regjim duhet përballuar, brenda apo jashtë parlamentit.
ky regjim duhet përballuar brenda apo jashtë parlamentit, me mosbindje civile në parlament, me mosbindje civile jashtë parlamentit. Pra është e tillë ajo që duhet të ndodhi. Dakor, po cili do të çfarë fitoni në fund, e kam fjalën sepse ata mund të gjejnë votë.